Mas grave, është i obsesionu mas grave, mas çikave treja, mas grave. Po, mas çikave të treja, po. Po, ama edhe mas grave. Ai nuk e menon pasojat se shka, do me thonë, na, të, kur kina shku me burrin tem, aty u ka bo luftë e madhe, ka ardhë policia, ka ardhë krejt. Policia se burri jem ka nis mi thy krejt senet që ka ekzistojnë aty. Ka nis mi u mshu krejt seneve, do me thonë, e ka kap për fyti. Ai më ka ngreje. Unë gjë se kam me të fry se ti ki nevoj mu fry, jo qika. Ka nis të më preke knena, te poshtë, kur ka nis ka gjini me më prekën, mua më ka hu vedia, do me thonë, ama ma ka dhonë Allahi një forcë, do me thonë, ma ka dhonë një forcë që unë e mi një herë jam kfjellën, veç masun e i kum përjetu ato, ndoshta edhe më ka prek edhe ma shumë, se unë isha kon bluzën e kisha pas të si mantil të shkoqët. Unë ka pa problem edhe me burrin, se na i kena shku edhe të shpia. I kena, do me thonë, i kena hi me dhunë mrena, se ai kish majtën edhe foto të grave tjera, do me thonë, kish në shpi, me bo mi lyp atina, ai kishte me shenj, do me thonë, të grave tjera, foto. Qysh mund është me përmen Allahin? Qysh unë sot e kësaj dite unë nuk jam ma ajo që jam kanën. Edhe më ndoku që kur s'ka me mujtë më bëjë që jam kanën.